Ja, fundi për ta diskutuar në këtë pjesë fillestare nga ana ime, zoti Rexha, është a shpëtoi vetëvendosja dhe qeveria që Grenelli nuk u emërua sekretari i jashtëm me administratën e re të presidentit Trump, apo ekziston frika që ai mund vendoset në ndonjë pozicion ku mund të ketë kontakt edhe më direkt me një qeveri të mundshme të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje. Arbër. Unë mendoj që tashti, ideja e frikës prej fitores së Trumpit nuk ka qenë vetëm në Kosovë. Ne e dim, domthonë, krejt Bashkimin Evropian. Unë po flas në tash flas vetëm në mendim, domthonë, sa i përket mendimit. A ke pasur ti frikë për shembull? Jo, nuk kam pas frikë, sepse unë vetë se kam menduar që fiton Trumpi. A e ke parashikuar fitoren e tij? Kam menduar që fiton Trumpi, edhe këto e kam thonë në rrethe të caktuara. Mirë po, tashti është realitet ajo dhe Kosova Doran Zamër është ndërtuar edhe si shtet kryesisht domethënë prej ta themi prej vulës amerikane. Vulës saksisht unë mendoj që termi i duhur është vula prej vulës amerikane. Dhe në këtë kuptim si demokrat, si konservator kanë dhënë kontributin këtë vend dhe nga emrimet që munda pra të shë, kryesisht janë disa emrimet të cilat besoj që duart rukitën edhe prej politikës në Kosovë edhe prej gjitha anëve, sepse... Marco Rubio. Absolut. Po, a ke frikë nga Grenelli apo jo? Jo, be, nuk imi pas as atëherë kur ka qenë këtu, nëse ju kujtohet. Po, ama tash po kthehet në pushtet, për sëri edhe janë thënë shumë da fjalë që... Po, Grenelli nuk po kthehet në pushtet. Po kthehet, po kthehet, pra, po kthehet... Po, Grenelli është me ta, grupë është ekip. Po edhe ne jemi grup, mirë po dallojmë njëni me tjetëri. Kemi edhe në grup parlamentar shumë, dallojmë, kemi ministra, të cilët dallojnë këtë konceptualisht karë dhe edhe në zvetë. Nuk je friksuar një atë marës që e mëllë meti? Absolutisht jo, edhe tendenca me eshit në opinionin publik opozita dhe aktor të ndryshëm ka qenë që ja erdhi Grenelli dhe më nuk mundet partia cila është në pushtet apo i fitan zgjedhjet të jetë më në pozitë, e cila është gabimisht e lexuar nga opozita dhe unë mendoj që absolutisht ju e keni pa edhe për zgjedhjen e cila është bërë, janë miq të shqiptarëve të Amerikës dhe të Kosovës, duke filluar nga John Ratcliffe, drejtori i CIA-s, ku një mik i yni, dua ta përmend edhe këtu zoti Ismet Smaili, është mesafe, është mik personal i shtëpisë së tij. Po ashtu edhe Marco Rubio, por edhe ministri i mbrojtjes. Kështu që duhet parë në këtë sens dhe unë mendoj që administrata Trumpi ka vendosur tash këta dhe unë besoj që do të shkojë gjithçka në rregull, ndërsa duhet të kuptohet një herë për gjithmonë që në Kosovë vendoset në pushtet përmes popullit. Vota e vendos, vota e qytetarit e vendos. Ama Mefi janë thënë shumë fjalë të rënda. Nuk e di, unë po ju e dini si se dini, ju keni qenë aktor vet. Jo, aktor unë kam qenë, por fjalë të rënda unë nuk kam pas, por asë. Po s'po them ju personalisht, po them në relatën Grenell Kosov, Grenell Kurti, Kurti Grenell, edhe shumë kush. Unë di të them vetëm diçka që e kemi ekipi i zotit Trump që ka ardhur në pushtet, janë njerëz të dëshmuar dhe janë njerëz mik të Kosovës, sidomos këta tre të cilët edhe personalisht njerëzit të cilët kanë kontakt me tajnjë. Vesh një minuta marrë, edhe nuk... Po, të dhëmë pasaj me vazhdojmë me ma boshin. Unë, për një gjatë, do më jam që dita ditë në Kosovë. Edhe këtu është diskutu, e kam dëgju, zëti Qëllakun, të e diskutu këtë qështje. Pra, kur ka fitu, pra, presidenti Trump atje, pat të themi një zelë, si kurse... pra përfundoj komplet Albin Kurti si kryeministër dhe lëvizja dhe ndosje, edhe kryesisht prej kampit opozitar, por edhe kampit tjetër opozitar paralel që ne pra e dëgjojmë kryesisht në studio televizive, pra diskutime që mori fund lëvizja dhe ndosje, Trump vjen atje edhe pra e merë Albinin edhe heq pra prej karikës një farë furie, sikur se që ndodhi kataklizmi. Furie e kuqe. Unë mendoj që kjo nuk është të vërtet dhe besoj në kuadratin asoj që ka thonë zotëri Qëllaku në një emision, që
sigurisht bashkëpunimi me aliatin ton strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdoj. Edhe unë nuk mendoj që do të kemi probleme. Mirë po, ta kemi qartë në këtë kuptim për disa tema të caktume, ku kemi diskutu shpesho në këto studio televizive, ne vetë se kemi pas dallime, ta themi edhe me pra politikat të ndryshme të cilat ne e kemi përkra, e ka herë kemi pas tension edhe të... Arber, ti mendon seriozisht që Kurti mund bashkëpunoj me Grenellin? Po, unë mendoj ashtu. Mund mendoni kështu? Sepse është kështu iluzore të besohet kështu? Sepse po shoh që për shembull në pjesën që po vendoset tashmë në administratën domon Trump janë kryesisht disa persona të cilët e njohin realitetin Kosovë, e kanë përkrah Kosovën në fusha të caktuar, edhe mendoj që ata të cilët i ka afër presidentit Trump do ta orientojnë më mirë, sepse nëse e vreni atër, pra Trump nuk e dinte as ku nëse i kujtohet, pra nuk e dinte as ku i binte Kosova, sepse me gjithat pjesa administratës, pa dashur që ta analizoj këtë çështje, pjesa cila është administratës sigurisht,